Moi, je joue pas quand même. Hi. Ah, la question, non. Pour les gros hommes de lui, mais quand tu lui psygolem pas, je peux. As de l'air. Pas mendimit tëm, ja kësha shti komë në goja rushës. Falem dhe. Ska përsa e tëngë. Pse po vosh me imon po i në shpe? Na ketë kena shpia, del. Del e lo, a me që të po në që miki, bësh edhe kur gjion kërkojna. Hajt lo, lomi. Shka, s'ki. Ty pjane, rana tua musëm nalen. Komanin zonin, edhi që edhe fjallë të domin. Këpon të bodu zemër ane ane. O, që që janë ju pas ka kështë që i qofa për prej mojës. Po pëse për dhe që për del me flok klak të asaj një që njërtë këmë thonë. It, hongshin, 700 hongshin. Kus të këqitit edhe që e gëjë që snorët kërë lava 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 lava. Quem é você da minha? Um palho. Toma, mano. Nesse é bom. Yeah. Moço, eu tenho menos alguém que se leite. Onde vamos já com você? Çitja ke, çitja, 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 ke, çitja, o mërë verë, çitja, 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 op, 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 çitja, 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 keçap ama diçin, keçap, mayonez, abudan, hadi, hadi, op, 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 hadi, kül biber, kül biber, abudan, kül biber, kül biber, çitja ke, çitja ke, çitja ke, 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 çitja ke, ke. Jo, legendat kanë respekt për artistat e ri, si për shambu të parin për ceki Ferran, na kena respekt për të, se është artist i mirë, është reper i mirë, edhe bashkë kena qef me punu me të nëjëherë, pse jo, edhe nuk e kena shatë asë njëherë. Njejtë shkën edhe për Butën, edhe shkën edhe njejtë për Samin e Tetovës atje, respekt për të dytë, jenë repera tri, jenë repera të mirë, që unë i respektoj, jenë talenta tri, ata nuk i shonë legenda asë njëherë. A për ata tjertë që jënë për men, we don't give a shit. Ata jënë pedera edhe jënë fucking gay bitches. Pussy! Ja, o legendat kanë respekt për shyrit e Belulin, Shkurt e Fejzen, Remzi e Osmanin. A për ty, mamët Feroti, ti e pussy, ty t'ka rejli e shaciri me gilin, t'kan zonë të viva fresh, të ka qika të rofti, t'a kanë thy kryt, t'a kanë shti komë nguju pussy. Fuck you, mamët Feroti, fuck you! Një ditë, 8 motor, pa unë nalë, asë një moment, 8 motor, jëmë kontore po votë, mas 8 motore, abëdëm për 8, gjatë 8 motorve, një shokë jam ka rotë, 2-3 erë ka flejtë të qupi gjumit të nalë, jëmë kontore po votë, abëdëm, 8 motor. Ajde. Po du me thonë që, abëdëm, po ti, ti qërë bënd ti? Një ditë 8 motor këmë purët pa nalë heqë, se pa ta hongë pasoj shumë, për hitë jam nalë, abëdëm një shokë i temë, 3-4 erë ka rotë të fikë. Kërë pa që u bilim u në halat të purë, për nuk u di ka është agregata, traktara, gëldësh, është ka është fil, kështë e qëku është këtë. Unë e ama, u ku ku për i mirë të këksh në mëre, ku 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 se pas në këshu i vetin qështo, ka dalë për dollë se për të shurë është në vetin e qështë. O getuar, o se lem, këshu në kimi ngoj, o ka të hen, këtë për thujnë që je maj madhe, unë be këshu i Ronaldo të shutu penalin. O em si kresh, ma të kry si pish. Qka e bon, kështu si kur bish. Ti nashta për mu, zdin kur gjon, po edhe mu, o rakis po mha. O unikatel, o zotni, ti për mu e zdi a keni. Unë jam burimi me alti, mos mu sheti mu shumë a fi. Ti po thu që je buta, unë jam burim shputa. Nuk e di pse kosu tuta, këqyrë shëndëm këqyrë ketë si huta. O azet, o kriminal,
Ti mu për para pëse s'po mdel. Nuk po du me hi ma fel se ty bet kisha thuj mbel. O, najza silikan, pse ke bo boost operacion? Vesa ingreta një tre tyma, mu ka harxhu ket pështyma. E kam i problem. Nuk mund këndoj tekstet e tjereve, mund bëjt i shkat vet. Po e shando zako qa jupi më. Qa shkjo më? Të mdem kryt lët bikojnë prej ditës që e gjeta. Fakti që shqiptari me lakmina në alfabeta. I meshme në budalën tja, din ku dalën. I pari gjonë dhe zonë, i dyri se bënë se priton. Oj vjerë, atë kom falën që komë të nejtë gati. Veç falë që pëtën, kofe që e minjerë. Qe virë, mërë e kofën, që për të të tërsen? Uj, që me njëherë taksilimi këto. Manela, you can turn me on, baby you can turn me on. Ritmi jam një shpe, jam në të mëshinë se, we get some weed so, fuck the police so. Show me what you got, I wanna see you shake it. Rim did it. Shka kobe? Cilën smuje? Pankreosin, uti besti kva, uti besti kva, kaka e smutën. Isha unë të monedë, po e hedhë vetëm për mirë njohje. Mendoj që ndryshe nga erët të tjera, ku kam kërkuar gjithmonë, është momenti që t'jem njerë mirë njohëse. Edhe të falenderoj Zotin për gjithçka që kam në jetën time. Kështu që shëndet edhe lum. Ja, po. Ja, la Zotit, ja, la kejt. Falenderoj o që të mve që pi ekspozan edhe që ta buoth që pi qëtë gjithka. Se për ndryshe qenë s'kishin hongër. Kjaun. Oj, vjerë! Atë kom falen që komë të nejtë gati. Veç falë që pëtën. Kofe që e minjerë. Qe virë, mërë e kofën, që për të të tërsen? Uj, që me njëherë taksilimi këto. Manela, you can turn me on, baby you can turn me on. Ritmi jam një shpe, jam në të mëshinë se, we get some weed so, fuck the police so. Show me what you got, I wanna see you shake it. Rim did it. Shka kobe? Cilën smuje? Pankreosin, uti besti kva, uti besti kva, kaka e smutën. Isha unë të monedë, po e hedhë vetëm për mirë njohje. Mendoj që ndryshe nga erët të tjera, ku kam kërkuar gjithmonë, është momenti që t'jem njerë mirë njohëse. Edhe të falenderoj Zotin për gjithçka që kam në jetën time. Kështu që shëndet edhe lum. Ja, po. Ja, la Zotit, ja, la kejt. Falenderoj o që të mve që pi ekspozan edhe që ta buoth që pi qëtë gjithka. Se për ndryshe qenë s'kishin hongër. Kjaun.